111 vjetori i krijimit të policisë së shtetit është përkujtuar edhe në Elbasan. Në ceremoninë zyrtare të mbajtur në drejtorinë vendore të policisë Elbasan, morën pjesë kryeprokurori Kreshnika Janzi, profesues të pushtetit lokal, akademik, familjar të të rënve e të tjerë. Në fjalën e tij, drejtori i policisë së qarkut të Elbasanit Ilir Proda theksoi rëndësinë të qenit pjesë e familjes së policisë së shtetit dhe sakrificat që duhet të bëjë një punojës si këtij dikasteri. Proda aftoi dhe kolegët të bëjnë më të mirën në misionin që kanë ndërmarrë. Ju drejtojmë të gjithëve me bindjen e thellë se policia e shtetit më shumë se ne që e mbajmë veshur këtë uniform të shenjë, është e juaja, e të gjithë qytetarëve. E të gjithë ne që nën shembullin dhe modelin e sakrificës përditshme të gjithë secilit punonjës përpiqemi të bëhemi më të denjë. Ju jam thellësisht mirënjohës si koleg, si familjar, si mik, si qytetar dhe si titullar i këtij institucioni për punën dhe angazhimin tuaj të përditshëm në shërbim të komunitetit dhe në funksion të misionit të shenjtë të policisë shtetit. Vlerësim dhe mirënjohje të veçantë për familjet tuaja, që ndajnë me ne shqetësimet dhe arritjet, por dhe kufizimet kohore dhe fizike që si o punën si punojës të policisë shtetit. Mbështetja tyre është burimi forcës dhe motivimi për të realizuar misionin tonë, sa të vështirë, aq edhe fisnik. Nga jashtë, imazhi i një punojësi policie është po aq komod sa imazhi i një punojësi të administrate. Por askush më mirë se ne, të angazhuar në çdo strukturë dhe çdo nivel, nuk e njeh peshën e rëndë të sakrificës, të orëve të gjata të punës, të sfidave profesionale, të paragjykimit, të lodhjes dhe kërkesës së drejtë të llogarisë. Ne që e njohim këtë gjë ju themi se të jesh punojësi policisë është e vështirë, shumë e vështirë. Pikërisht për këtë është edhe e bukur. Kur bindesh me përkushtimin dhe veprën tënde të përditshme, ke mundur të lehtësosh një dhimbje, të japësh një zgjidhje ligjore apo mjaft të kesh dëgjuar një breng. Ju siguroj se jemi bashkë në çdo sfidë, për të festuar si një familje, çdo arritje, për të reflektuar pas çdo disfate, për të kërkuar me këmbgulje më të mirën për ne dhe për të larguar nga radhët tona çdo që tenton të na përballë, të na çojë dëm mundin dhe të na cënoj besimin që me shumë vështirësi përpiqemi çdo ditë që ta ndërtojmë tek komuniteti jonë. Sa ka shkreoi i prokurorisë, inkurajoi punojësit e policisë që të bëjnë me devotshmëri detyrën që të fal kushtetuta, duke i ftuar të bëjnë më të mirën si një mundësi që do të ndikojë në procesin e integrimit të vendit dhe garantimin e rendit dhe sigurisë publike të vendit. Për këtë, tha Ajazi, nevojitet bashkëpunimi i të gjitha institucioneve. Më lejoni së pari që në emër të trupës prokurorëve të prokurisë pranë gjykatës shkallës parë të jurisdiksionit përgjithshëm Elbasan, t'ju uroj 111 vjetorin e krijimit të policisë shtetit. Në muajt e parë të krijimit të shtetit të ri shqiptar, etërit themelues vlerësuan se duhet krijuar një forcë policore si përgjigje ndaj nevojës së kohës, jo vetëm për të qenë në krah të shtetit të porsa krijuar, por edhe në krah të qytetarëve, për t'u garantuar atyre rend, qetësi dhe siguri për jetën dhe pronën e tyre. Përgjatë më shumë se një shekull, policia e shtetit është përballur me sfida dhe vështirësi të ndryshme. Ajo ka marrë formën dhe tiparet e shtetit në varësi të momentit historik të evoluimit të tij. Sot policia e shtetit është jo vetëm një organizatë shumë e rëndësishme për shtetin dhe shoqërinë tonë, por edhe një mekanizëm i pazëvendësueshëm në luftën e përbashkët ndaj krimit, në nevojën për të garantuar rend dhe siguri për qytetarët dhe në përballimin e sfidave integruese për vendin tonë. Ne të gjithë duhet kuptojmë se proceset e reformuese në funksion të përmirësimit të sistemit të drejtësisë penale duhet na bëjnë më të ndërgjegjshëm, që krahas përmbushjes së detyrave që na ngarkon kushtetuta dhe ligji, duhet kemi dhe misionin në këtë moment historik për të dhënë kontributin tonë. Në ceremoni përshëndetën edhe nënkryetarja e Bashkisë së Elbasanit Vesa Liço, direktori i Universitetit të Elbasanit Skënder Topi. Më pas të pranishmit uruan njëri tjetrin për këtë datë të rëndësishme ku patjetër në fokus ishin edhe punojësit e policisë të rënë në krye të detyrës.